вершкове. Гзимін на філімне соле, ета ні, ма дукет сікур атë не море. E unë me ty, thue se fare nuk qëndrova, zdipsa shtu e ndjej. I dashur, ti që je vetë dashuria, erdhe mysafir, telegram, flat dhe dashuri nga Perëndia. Tani, për ty u përmalova, aq shumë të ndjeva afër, aq sa tani, kur ti po largohesh, Loti s'mu të dalet. Ndjej munges, zbrastir dhe një boshatisit të madhe, s'thuet me fjalë se sa unë për ty do të ndjej mal, o, sa shumë mal. Po, si mu të mos jaj e me Lotin mërzin të ndaj, kur për shëntrin tënde, mëkatet mu falen. Kurse zbrastirën e kësa jete, ma plotnove me plotnimin më të mirë. Si mund të më slotoj, kur pa fund dashurish përndave? Si mund të më spiklohem, kur pa mas në furnizove? E, si mund të jemi lumtur tani, kur demonët e tërbuar lirohen dhe zemrat e besimit dobësohen? E shpirtrat e mirë dhe fisnik në xhami paksohen, plagët do të shtohen? Oh, muaj rahmetit, si era naike, sakrifikofsha për ty jetën deri në vdekje. Lam të mirë nuk të them, sepse unë jam zemër shprese. Vitin e ardhshëm, shpirt hapur, do të të pres. Me dashuri të përshëndes.